Një grope cila u shfaq papritur në Kili 10 ditë më parë, tani është dyfishuar në madhësi dhe i ka detyruar zyrtarët të ndalojnë operacionet në një minier bakri aty pranë, pasi banorët vendas kanë frikë për shtëpitë e tyre. Vrima e cila u shfaq më 30 korrik tani ka arritur në 48 metra gjerësi dhe 656 metra thellësi. Shërbimi kombëtar i gjeologjisë dhe minierave të Kilit tha në fundjavë se është ende duke hetuar vrimën e hapur pranë minierës Alcaparrosa rreth 664 kilometra në veri të kryeqytetit Santiago dhe kishte urdhëruar që të gjitha punimet në vend të ndalonin. Vrima pranë qytetit të vogël të Tierra Amarilla u ngrit për herë të parë gjatë natës më 30 korrik dhe ishte me ujë të dukshëm në fund. Shërbimi kombëtar i gjeologjisë dhe minierave tha se ka instaluar pompa për nxjerrjen e ujit në minier dhe në ditët e ardhshme do të hetoj dhomat nëntoksore të minierës për nxjerrje të mundshme. Zyrtarët lokal kanë shprehur shqetësimin se miniera Alcaparrosa mund të ishte përmbytur nën tokë duke destabilizuar tokën për rreth.